Tre inspektor të inspektoriatit të punës në Tiran arrestohen teksa merrnin nga 40.000 lekë të reja rushfet në zyrë. Kuadrat e forcës së posaçme operacionale kanë finalizuar një hetim të përbashkët të drejtorisë së antikorrupsionit, si dhe antikrimit ekonomik i policisë së shtetit. Sipas burimeve, tre inspektorët e arrestuar janë Taulant Manchellari, Sotirash Lala dhe Hajredin Gjoksi. Inspektorët akuzohet se merrnin nga 40.000 lekë të reja prej bizneseve ku ushtronin kontroll dhe gjenin punonjës të padeklaruar. Inspektorët merrnin shumën e parave për të mos përfshirë konstatimet në raportet e tyre. Manchellari, Lala dhe Gjoksi janë arrestuar në kushtet e flagrancës dhe dërguar në ambientet e izolimit të drejtorisë së policisë së Tiranës. Policia ka marrë deklarimet e drejtorit të inspektorëve të arrestuar, por nga hetimet ai nuk rezulton të ketë DNA për rastet e mitmarrjes së Manchellarit, Lalës dhe Gjoksit.